Në tregun e bagtive në Shkodër, duke filluar nga e djela e ardhshme, do të aplikohen kushtet të reja për të gjithë tregtarët. Veterineri i tregut Kol Vojvoda bën të ditur se ata të cilët nuk do të zbatojnë rregulloren, nuk do të mund zhvillojnë aktivitetin e tyre në këtë treg. Janë porositën që mos gabojnë me lirë se do penalizohen. Nga e djela që vjen, po i lillën bagtit, është të nalu me rëpsish me lirë bagtit këtë kamsh. Nuk do lejon të dalin nga tregu. Thejn regulorën e lejlidhën në një kohë që kanë ven bëgë mos me i lijevë. Këta për shkullë të upun vetit, do më palish po, nërë ta më shku me pijela i kafe e lijevë bagdin në katër kanë. Nuk lejohet në si mënërë. Një problem tjetër është edhe mungesa mirëmbajtjes nga tregtarët, bën të ditur veterineri, i cili kërkon bashkëpunimin e tyre. Kena disa vërejtje për sa tregtarë që vinë, me bagdi na sjellin ndoshjen. Kur vjen puna me iki lidhin e ilan, kjo është kategorike e në lume. Se që jeni nuk dihet është i vaksinuma, sa i vaksinuma. Nuk o, të nuk o ven për qenë, asë nuk o ven me i tëret, asë nuk lejohet me i dëmdu qenë, se mërhën nga shteti. Kushtet e tregut janë përmirësuar vazhdimisht për të ditur veterineri, duke rritur sigurim për të gjithë tregtarët që vinë ditët e djela kur hapet tregu. Gjithë kjo që shifet këtu, është bëjnë investim privat. Shërbim fermerëve, dhe tu i logorit që të reguan shumë i regullt, me kushte ndërç për shinë, ndërç për djelë, me kushte që fermeri mund vinë nga duvajgjini ose nga vërmoshi, e dhe ka drejt djelën e drejt djelën tjetër, me ju servu bagdia, me ju siguru allë ushqimi, e dhe fjetja. Tregu i bagtive ishte i pari që u hap gjatë periudhës së pandemis. Edhe tani që mendohet se jemi drejt fundit, veterineri bën të ditur se janë krijuar kushte që të gjithë fermerët të zhvillojnë aktivitetin e tyre pa rrezikuar shëndetin.